Mirëmbrëma, mirë se erdhët në 31 minuta. Mund të keni dilemë kur blini prodhime bujqësore të stinës nga frika e përdorimit të nitrateve dhe pesticideve. Ndoshta keni lexuar në rrjetet sociale apo keni ndjekur në radio e televizion lajmet për rrezikun e tyre. 31 minuta bëri një vëzhgim në tregjet të cilin e sjell sonte në këtë program. Ne biseduam me fermerët në fush, ekspertë të bujqësisë dhe autoritetet përgjegjëse për sigurinë ushqimore. Ndiqni historinë tonë për të kuptuar më shumë se sa i vërtet është alarmi i përhapur dhe ku qëndron thembra e akilit në garantimin e sigurisë ushqimore. Xhaferi Hamide Velaj, si që bëjnë zakonisht, kanë bler fruta e perime në tregun e ishuzinës Dinamo. Janë kureshtar të dinë se qëfar do tregoj kjo pajisje elektronike për nivelin e nitrateve të frutave dhe perimeve që kanë marë. Sot ata nuk kanë bler pjepër apo shalqi dhe janë të knaqur që çdo gjë që kanë marë ka nivel nitratesh brenda norme, referuar kësaj pajisjeje. Gjallë edhe kjo kaloj, nga 300-220. Me gjitha të, edhe ata kam pasiguri sa i përket cilësisë e prodhimeve bujqësore në tregje. Kontrolli bëhet që në kohën kur bëhet spërkatja, që aty duhet të ketë një rregull të fortë, ai që spërkat duhet të di masën që duhet të marrë të kësaj lëndës kimike që duhet t'ia hedhë ata. Jo, na shi në fund, na shi s'ka vlerë ajo. Ai e ka nxjerr prodhimin, atë prodhim nuk do ta dëmtoj, ai s'e mundi të dijë sa tjerë. Populli do ta blejë se s'ka çfarë bën tjetër. Shumë konsumator i besojnë përvojës në zgjedhjen e produkteve. Të tjerë i kanë shmangur fare disa prodhime, pasi mendojnë se nuk janë të sigurta. Asnjë siguri s'kemi me nëna, vetëm i prorovojmë që këmëshia dhe katë. Po që e sa e ka fare në domatja jeshile, dhije që nuk është normalë. S'kam përbu fare këtë vitë, i prin asë shalqinin, asë i gjë. Edhe tregtarët e ndjenë largimin e konsumatorve nga prodhime të stinës, si pjepri apo shalqini. Kur flasin televizor që ka probleme, nuk i blejnë. Ky tregtar në pazarin e ri është i bindur në cilësinë e prodhimeve që tregton. Na lejon të masim nivelin e nitrateve përmes kësaj pajisjeje elektronike dhe nuk duket i shqetësuar kur për pjeprin niveli i nitrateve del mbi normën e lejuar. Në tregjet e kryeqytetit është e vështirë të gjesh një pjepër që të ketë nivel nitratesh brenda norme, referuar kësaj pajisjeje. Më të shqetësuar janë fermerët, të cilët besojnë se po ndëshkohen padrejtësisht për prodhimin që sipas tyre është rritur me gjithë kujdesin e nevojshëm dhe duke respektuar normat e plerave kimik. Flamur Dërmyshi, nga fshati Mizi Divjakës, ka mbjell pjepër për të katërtin vit me radhë. Bashkë me disa fermer të tjerë të zonës, është përfshirë në një projekt të mbështetur nga qeveria norvegjeze dhe kanë ndjekur një protokoll strikt se i përket skemës së plerimit. Por shitja nuk po shkon sipas parashikimeve. Viti 4 që mjell në këtë sezon pjepër. Si se vjet nuk ka bërë vaki. Tek ne stonoj shitja, nuk shitet asgjë. Nuk e dim se si duhet veprojmë dhe kush duhet na mbrojë ne. Jemi 10 fermer të përzgjedhur nga një projekt nga Ministria e Jashtme e Norvegjisë, ambasadën norvegjeze, ku kemi bërë dhe analizat e tokës, ku specialistët na thonë që në analizat e tokës, toka tona janë të varfra me azot dhe me lëndë organike, gjë që ne do të aplotësojmë me anë të plerave. Më thot një specialist që bima jeton pa azot. Ky projekt për shembull na dha një ndihmë të madhe për mënyrën se si duhet ta ushqejmë tokën, plerimin që duhet bëjmë, ku na ka dhënë një listë. Kjo listë e plerave është e miratuar nga Ministria e Bujqësisë. Ne s'dim çfarë bëjmë tepër. Edhe Wilson Caushaj është pjesë e të njëjtit projekt. Është kthyer 5 vite më parë nga emigracioni dhe me kursimet ka ndërtuar këtë ser. Kam jetuar 4 vjet në Sicili, klandestin. Kam grumbulluar 5 lekë, erdha i shpenzova këtu. Gjasme për jetë më të mirë, shpitime, të jem më rahat. Po, dhe këtu, shikojmë që do i ngrem valigjet prap do ikim.
s'kemi çatë bëjmë, nuk kemi në nga të jambaj. Fillimisht viti parë nuk dola keq, dola mirë. Pastaj vitet e tjere kam dalë shumë dobë. Më shumë për arsye në këture e molla domate. Domatja fillu në dollën televizor, jo ka hormone, jo është pjekur, me ilaqe është pjekur, këshu është pjekur, ashtu. Nuk pa hecë të me domatja, e lash. E molla trangull, trangulli, po ashtu. Tani e mbollën pjepër, prap dhe pjepri po ashtu. Nuk dim asë ne qatë mjeli me. Cera kushton rreth 20 milion lek, dy dullim cerë që kam bërë. Jam i gatshëm, kjo t'i sfidoj, kjoftë se këtu kam vërtet nitrite, apo ku ta di unë çfarë thon këta, le të ma prishin serën. Këta fermer janë të bindur se prodhimi i tyre është brenda standardeve dhe pranojnë të bëjnë testin e nitrateve me këtë pajisje. Fillimisht habiten kur niveli i nitrateve deli lart dhe më pas këmbgulen që ta përsërisin disa herë në të njëjtin pjepër dhe në kokra të ndryshme. Do bëjmë një kokrë dha 4 rezultate të ndryshme. Bëjmë edhe 40, 400, 480, 420. Kush është e besueshme për ne? Të drejtën e kërkojnë të autoriteti kombëtar i ushqimit. Duhet të jetë akuguja, që të vitë amasi, ta shikoj. Në rase e nitrateve, flitet zakonisht si referencë për sasi maksimale që një njëri mund të marrë gjatë ditës, që për një të rritur është 222 mg. Në rastin konkret, vlerat e paraqitura duken të dyshimta dhe për më tepër që janë të analizuar me një pajisje jo laboratorike, duke qenë se janë produkte të pa ambalazhura, pra që nuk përmbajnë emrin e prodhuesit të tjerë, një rast i izoluar dëmton të gjithë prodhuesit bashkë. Interesi publik është jo vetëm mbrojtja e konsumatorit, por edhe mbrojtja e prodhuesit të këtyre produkteve. Drejtori i parë i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, Genc Juka, me një përvojë të gjatë në këtë fushë, ka ndjekur projektin e zbatuar me fermerët në Divjak. Ai tregon rrugën që duhet të ndiqnin institucionet në rastin e përhapjes së alarmit për nivel të lartë të nitrateve në pjepër. Ka sipërfaqe të tëra në Shqipëri që janë të varfra me azot, që nuk mund të ngresh një akuzë për gjithë. Unë jap garanci që në të gjitha ato ngastra që ne morëm mostra, që i ndoqën fermerët duke ndërtuar librin e fermës e tjera me radhë, ato nuk kanë ngarkesë, se ISU i ka një departament. Bëhet një analizë, bëhet me përletësë, me kromatografi. Autoriteti ushqimit në rrasë se mostrat që a i kështë marë e rezultonin me ngarkesë pozitive, atëherë ato duhet i shkojnë mbrapa gjurmës të, kush është prodhuesi, atje duhet fillojnë të kontrollojnë pastaj regjimin, teknologjinë, librin e fermës, a ka apo s'ka analiza toke. Por Ministria e Bujqësisë pretendon se analizat janë kryer. Është bën rastin pjeprit, janë bërë disa analiza, disa kontrole, nuk ka rezultuar, po kjo nuk do të thotë që ne përjashtojmë atë rast që mund të kishte ngarkesë me nitrite. Kuptohet kjo analizë është bërë nga një aparat për të cilën unë nuk jam kompetent për të thënë që është i vlefshëm, është i pavlefshëm, sepse s'është profesioni im, para të gjithë. Por di një gjë që ne kemi marrë gjithsej 112 kampione analizash për të bërë të gjitha këto analiza për sa i përket nitriteve dhe gjithë mbetjeve të tjera që janë të gjitha perimet e frutave. Dhe i kemi gjitha kapacitetet dhe gjitha mundësitë. Më shumë se sa tek rregullat e lojës për garantimin e sigurisë ushqimore, zvendës ministri i Bujqësisë Dimitër Kote sheh si shqetësuese zbatimin e tyre nga fermerët. Kur plehërohet me nitrat ose me ure pjepri, ka një karencë, ka një afat nga dita e hedhjes së pleut dhe vjeles së produktit. Dhe mund të ketë konsiduar që fermeri i cili e ka marrë ka shuar të produkt në treg, nuk ka pritur 10 dhe në 15 ditë minimumi që pasaj ta vjeli frutin. Ekspertët vlerësojnë se vendi nuk ka një sistem gjërmueshmërie sa i përket prodhimeve bujqësore. Duhet të ketë vullnet politik për të ndërtuar një strategji për të zhvilluar bujqësinë. Unë them me keqardhje, do më thonë, kuotat e subvencioneve që jepë Shqipëria janë shumë minimale. Kushdo fermer që merë iniciativën dhe përgjegjësinë për debutu në treg, ai duhet jetë transparent në kuadrë të adresës ti në momentin që është e qartë, kush është ai që e ka prodhu, për një herë do të rritet përgjegjësia. Si sa i përket mbetjeve në kuadrë të plerimeve kimike, ashtu edhe të pjesës mbrojtjes bimëve.
të ndarkesës me pesticide. Zëvendës Ministri i Bujqësisë, Dimitër Kote, pranon se sistemi i kontrollit çelon në drejtim të gjurmueshmërisë së prodhimeve. Problemi është që në këtë rast neve nuk mund të kontrollojmë çdo fermer që e çon në pikë shitjes që është në Tiranë, në Durrës apo në Vlorë, me përjashtim të pikave të grumbullimit. Sikur ne të kemi 1000 inspektorë të akuzë, 5000 njerëz që të ndjekin. Tu është problemi dhe thëmbra akili që ne kemi ndërtuar një strategji tjetër. Se kemi shumë pika shitje, fermerët i dalin në rrugë, të cilët nuk kontrollojnë. Ne kemi bërë tani një strategji tjetër, ku kemi ngjitur një grup pune i cili do të certifikohet dhe do të regjistrojë, ku me vetë deklarim fermeri që është me NIP do të deklarojë që produktin që ka dhe trajtimin e fundit e ka bërë në këtë afat dhe në këtë kohë. Ajo vatra që do të kapet do të jetë zonë krimi, po ta them sinqerisht, dhe ai nuk do të ketë drejtën të shesi dhe do të bllokohet. Flamur Dermyshi e ka mbajtur librin e fermës, por ai nuk i është kërkuar as kur e ka çuar produktin në pikë grumbullimi. Nuk na kërkohet, po që unë e kërkoj që të kërkohet. E jap me kënaqësi edhe prodhimin, edhe librin që mendoj se duhet të jetë. Por që dikush duhet ta kërkoj këtë punë. Asnjë fermer nuk mund ta bëj vetëm. Pa e orientuar. Dhe pikës grumbullimit, në qoftë se akuja, siç ka vetëm disa pikë grumbullimi dhe ka bërë, ka marrë kampion dhe nuk i gjen librin dhe i gjen ngarkesë, nuk e ka përgjegjësinë më fermeri, në qoftë se s'di kush është autori, prodhuesi, e ka pika grumbullimit përgjegjësinë. Kjo serë ndodhet në fshatin Luz të Fushkrujës. Produktet e saj shkojnë te konsumatorët e kryeqytetit. Ajo që të bie në sy është shumë llojshmëria e kulturave bujqësore. Për rritjen e tyre ndiqet një protokoll strikt. Pra analiza e tokës, analiza e ujit, merret plerë organik dhe plotësohet me plera organike gjithë bilanci. Sot për sot kjo nuk është e detyrueshme. Por kjo bëhet për të afruar me fjalë klientëve, konsumatorëve produkte që t'i kënaqin ato. Analiza e tokës është themeli nga duhet të nisë skema e plerimit. Shumë fermer nuk e kryejnë këtë analizë. Para projektit s'kemi për analiza toke. Pse? E para fare nuk është mundësia. E dyta, s'na ka drejtuar njeri kundrejt kësaj gjeje. Në vendet e tjera të rajonit, analiza e tokës subvencionohet nga shteti. Nuk ndodhe një taj gjë në Shqipëri, ku me një vendim të Këshillit të Ministrave të vitit 2005, ajo është lëmbar fermerve. Për të bërë një analizë korrekte të tokës është pak kostoze dhe në shumë vendet botës e merë përsi për shteti. Të marrësh përsi për të nxjerrësh një produkt bujqësor pa analizë tokë është si me bë shtëpi pa projekt. Në raport me standardet e Bashkimit Evropian, akuja ende nuk garanton konsumatorin për sigurinë ushqimore. Kapitulli i sigurisë ushqimore është një kapitull më të vështirë në procesin e negociatave me Bashkimin Evropian. Dhe kjo nuk nënkupton vetëm ngritjen e një rrjeti laboratorëve dhe pajisjeve të tyre, sepse siguria në rastin e frutave dhe perimeve fillon që me analizat e tokës, të cilat rrallë përdoren nga fermerët. Që do bëja e Fushkrujës që merret me këtë gjë dhe që do bëja e Lushnjës, dy institucionet që do bësh me drejtoritë rajonale kanë evidentuar të gjithë sipërfaqen e serës me numër fermer, me sipërfaqe dhe me të gjithë. Dhe do të ushtrohet një kontroll ku do të bëhet analiza e tokës për dy gjëra. E para, nuk është problemi tek pagesa, se pagesa nuk është një vlerë e madhe, pagesa është një vlerë shumë e vogël. Është një vlerë shumë e vogël për fermerët e fuqishëm që janë këta se kanë problem. Dhe për të veglit, që janë mbi dy dynimser, ne do të, jo vetëm do të asistojmë, jo vetëm do të bëjmë analizat, por do të jemi pranë tyre për të dhënë gjithë trajnimin deri në vjelli dhe çfarë duhet mbjellin. Kur do ta bëni? Distancat, kjo fillon shtator. Fillon tërë procedura për të kontrolluar të gjithë të proces. Për institucionet shtetërore, rritja e ndjeshme e nivelit të eksporteve është tregues i cilësisë së prodhimeve shqiptare. Fermeri që ka një serë nuk bën prodhon veç domate për Austri, veç domate për Itali, veç domate për Kroaci dhe veç për Serbi dhe veç për Durrës e për Tiranë. Ai njësoj e trajton pemë bimër dhe atë dhe nuk mund ta majë se perimet nuk është një gjë që e mban. Por specialistët besojnë se fermerët kanë nevojë për orientim për të përdorur praktika të mira bujqësore. Fermeri ka një shkallë kualifikimi, ka eksperiencën e vet, por nga që ndryshojnë shumë shpesh teknologjitë, inputet bujqësore, plerat, pesticidët po ndryshojnë, po shtohen të reja, edhe fermeri është detyruar të shkojë tek
pika e shitjes, pra të kaja farmacia bujësore, edhe çdo gjë është e diktuar nga i tregtari. Në qofë se a i ka gjithë më lëve dikjë të shesi, në qofë se doza është për shemë një kile për një dynim, të një loj inputi, për shemë një loj pleu, a i thotë dy, sepse do të kryoj të ardhur sa më shumë shesi, sa më shumë. Do të kthehen përsëri specialistët në punë, do të kthehen veterinerët në punë, do të kthehen agronomët në punë. Është organizuar si ashtu, po nuk punojnë, sepse nuk kanë, e para fare nuk kanë pagat mjaftueshme, edhe dyta nuk kanë mjete logjistike për të lëvizur, duhet shkojnë në fermë. Pako më parë, parlamenti miratoi ndryshime në kodin penal, duke përfshirë edhe dënimin me burg për prodhuesit që cënojnë sigurinë ushqimore. Por agronomi Bashki Malushi thotë se kjo masë ekstreme nuk është zgjidhja. Shteti do të ketë një strategji të qartë edhe të organizojë gjitha kontrollet ke pika e grumullimit. Produkti që nuk plotëson standardet kthehet mbrapsht dhe groposet dhe nuk çohet fermerin në burg. Profesore Ndrit Kullaj sugjeron përfshirjen e inxhinierëve agrar në sistemin e kontrollit të prodhimeve bujqësore. Kjo është aplikuar për shembull në rastin e detyrimit që patën serviset e makinave për të patur një inxhinier mekanik për të garantuar sigurinë në rrugë. Tani më mendoj që siguria ushqimore është akoma më e rëndësishme se sa siguria rrugore. Që nga konsumatori e deri tek fermeri kërkojnë ngritjen e një sistemi kontrolli funksional. Kontrolli jo të forcohet, po të superficohet dhe të jetë me masa të rrepta dënimi deri në pezullim, deri në heqjen e ndërprerjen e aktivitetit atij. Se këto e mban botën, e mban ligjin, nuk e mbajnë lajkat. Jam më shumë unë interesuar që të zbresin në teren dhe të shikoj, të mbroj edhe konsumatorin, po dhe mua. Se dhe kjo e gjithë kjo sipërfaqe nuk është bërë pa shpenzime. Jemi drejt falimentimit, unë kam 15 lym të mbjellur me pjepër. Në kushtet kur prodhimet bujqësore shqiptare, në mjaft raste janë të pagjurmueshme dhe detyrojnë konsumatorin të zgjedhë produkte të importit, alarmet për sigurinë ushqimore vetëse shtojnë pasigurinë për konsumatorët, por edhe për fermerët.